Përshëndetje të nderuar dëgjues të radios Më Të Re në Kosovë. Unë jam Flava Zogu, studente e vitit të tretë, ndërsa ju po dëgjoni Radio UPN. Po të ishte për ne, kjo radio do të lansoj para 10 vjetëve, sepse para 10 vjetëve ka qenë, si më thonë, ne kemi pas kapacitetet e gatshme, por si së vjetë universiteti ka kalu në për shumë turbulenca, në për shumë vështirësi. UPN do të vazhdoj këtë tradit me qëllim që përmes profesionalizmit dhe gazetarisë si mision shoqëror të transformoj universitetin e shoqërisë.